mori më qafë se në vetit tërë, ka blokuar më rogën. Ska marrë asë lek, asë gjoja. Je i sigur që s'ke marrë? Shumë i sigurt jam. Vetëm me na heq lekurën. Dita denoncoi publikisht që para pandemisë së vitit 2020, aktivitetin kriminal në fushën e mikrokredive tarben me Skutit dhe Olsi Bros, bashkë me zinxhirin e kompanive të tyre Final, MCA, ADC, Consulting Company, Zig, Flash, Star FS e të tjerë. Treguam se si këta dy persona nëpërmjet një klani brenda familjeve të tyre krijuan një mega skem mashtrimi që solli pasojat që po i numërojmë sot, duke hapur dhe numëruar një inventar dhimbjeje. Sollëm vite më parë fakte, dëshmi dhe prova të gjalla se si një skem mashtrimi funksiononte pas një pengesë më në mes të Tiranës, në bulevard pranë ish zërit të popullit. Në atë kohë ata krekoseshin në ndërtesën që quhej Qendra e Biznesit Star, pak metra përkarshim Ministrisë së Drejtësisë. Shteti në atë kohë u dorëzua për të reaguar në mbrojtje të pjesës më vulnerabël të shoqërisë, komuniteteve më të varfra, rinisë, familjeve të reja, atyre që jetojnë me pak gjë në periferi apo fshat. Sollëm fakte se si nga 2016-a e këtej, MCA kishte gëlltitur me miliona euro troje, kullota, magazina, shtëpi banimi, para dhe pasuri të painventarizuara nga askush, sidomos nga Banka e Shqipërisë. Klani familjar Olsi Ibro, Elda Ibro, Arben Meskuti, Ylka Meskuti, Ernela Tuberi, Indrit Tuberi, vendosin në komandë një zinxhir kusarësh përmbarues, me licenca të cilëve u bleu në fillim vulat e më pas dhe vetë nderin me para. Pas 2020-ës, mashtruesit e qendrës Star u zhvendosën pranë pallateve Usluga, disa metra larg godinës së SPAK, aty ku për 4 vjet me radh u lejuan të ushtrojnë torturat moderne të pagimit të fajdes për qindra mijë hallexhinj shqiptar që kishin marrë dikur një kredi. Dëshmitë rënqese që lotonin në redaksi sot po i dëgjojnë hetuesit, të gjithë po flasin të vërtetat që i heshtën për vite me radh, për të lexuar historinë e Mireles, si një ndër qindrat të tjera që u lan pa dëgjuar, e gjeni të plot tek Dita Online.